Kanistur prej një jave, fushata e dytë e vaksinimit kundër sëmundjes së dermatozës nodulare tek gjedhi në rrethin e Korçës. Deri tani janë vaksinuar rreth 65% viça dhe lop, dhe situata paraqitet në kushtet e normalitetit. Sipas përgjegjësit të veterinarisë pranë drejtorisë së bujqësisë Petri Kasaro, deri tani në qarkun ton janë evidentuar vetëm dy vatra të relatuara. Ne në bazë të situatës epizotike të vitit kaluar, kemi filluar vaksinimin e dermatozës nodulare në gjedh. Pra vaksinohen viçat në 6 muaj dhe lopët. Në fund të bashkëmërisë nuk duhet vaksinohen kafshët. Situata deri tani është normale, janë vaksinuar 60% e krerëve të qarkut të Korçës. Puna po vazhdon ritmikisht, vaksina siguruar dhe mendojmë që brenda muajit shtator të mbyllet komplet vaksinimi në qarkun e Korçës i dermatozës nodulare. Ne kemi pasur dy vatra të relatuara, që kemi dërguar analiza në Institut në Sigurisë Ushqimore, veterinare. Kemi një rast në Devol dhe një rast në Veliterm të rrethit Korçës. Për këto është dërguar material dhe presim përgjigje për konfirmimin e sëmundjes dermatoza nodulare. Deri tani ne kemi vaksinuar edhe 15.000 krerë. Mendojmë që në bazë të numrit të krerëve që kemi në qarkun e Korçës, rreth 37.000 krerë gjedhë, ne ta mbyllim brenda muajit shtator. Kjo fushat parashikohet të përfundojë në muajin shtator, pasi të jetë kryer gjithë vaksinimi për 37.000 krerë bakti që janë në rrethin e Korçës.